Të dashur nxënës, sot do të mësojmë për zgjedhimin e foljeve. Por, para se të thellojmë dhe zgjerojmë njohuritë tona për foljen, le të hedhim një vështrim të përgjithshëm në gramatik e me tekst të veçantë në morfologjinë e gjuhës sonë. Ç'është morfologjia? Morfologjia është pjesë e gramatikës që studion format e ndryshme të fjalëve, kuptimin e këtyre formave, klasifikimin e fjalëve në pjesë ligjërate, si dhe formimin e fjalëve. Pjesët e ligjëratës janë të ndryshueshme e që hyjnë emri, për shembull djali, zogu, dritarja e të tjerë, mbi emri, e kuqe, të lara, kaqurel e të tjerë. Për emri, vetor, dëftor, pronor, pyetës e të tjerë, folja, punoj, di, shikoj e të tjerë. Numërori, 1, 2, 3 e të tjerë. Quhen të ndryshueshme, sepse ndryshojnë formën e tyre gjatë përdorimit në fjali. Pjesët e ligjëratës të pandryshueshme janë ndaj folje, mënyre, vendi, kohe, sasie, lidhëza dhe, por, e, edhe, e të tjerë. Pjesëza, ndoshta, pikrisht, ja, e të tjerë. Para fjala, me, në, nga, e të tjerë. Pas thirma, a, hej, ore, e të tjerë. Quhen të pandryshueshme, sepse nuk ndryshojnë formën e tyre gjatë përdorimit në fjali. Ani pse ne kemi punuar në vazhdimësi me këto pjesë të ligjëratës, sot fokusi ynë do të jetë tek folja. Deri tani kuptuan që folja është pjesë e ndryshueshme e ligjëratës, për shkak që ajo ndryshon formën e saj gjatë përdorimit në fjali. Le të marrim dy shembuj. Unë lexoj. Pjesa nënvizuar paraqet foljen, sepse tregon veprimin që bën personazhi. Ai ngjyros. Pjesa nënvizuar është ngjyros, sepse tregon veprimin që bën djali. Pra, folja është një fjalë që tregon një veprim që bën ose pëson kryefjala, që mund të jenë njerëzit, kafshët e sendet. Folja zë vend qëndror në fjali. Kategoritë gramatikore të saj janë zgjedhimi, mënyra, koha, forma, veta, numri. Ne sot do të ndalemi tek veta, numri, koha e foljes dhe zgjedhimi. Folja ka tri veta dhe numri njëjës e shumës. Vetën e parë, vetën e dytë dhe vetën e tretë në numri njëjës. On, te, ai, ajo dhe shumës, ne, ju, ata, ato. Folja ka tri kohë kryesore, të tashmen, unë shkruaj, të shkuarën, unë kam shkruar, dhe të ardhmen, unë do të shkruaj. Ndërsa, tri zgjedhimet e foljeve janë, zgjedhimi parë, që hynë të gjitha folje që mbarojnë me jë, blej, gjej, lexoj, e të tjerë. Zgjedhimi dytë, folje që mbarojnë me bashkëtinglore, matë, hap, shkas, e të tjerë. Zgjedhimi tretë, folje që mbarojnë me zanore, ri, v, z, l, di, e të tjerë.